Kur e pyetën Japoninë dhe thanë si ka mundësi që sistemi i arsimit tuaj është i mrekullueshëm dhe ku është forca? Forca është tek mësuesi. Sa ai ta ka respektin e perandorit, pra ka statusin e perandorit, ka pagën e ministrit dhe ka vlerësimin e një leadershipi, që do të thotë, nëse ne dhe shoqërinë e kthejmë kur dikur në kohën time mësuesi ka qenë figura më e ndritur dhe ne kur kalonim në rrugë dhe shihnim mësuesin, kishim të njëjtin emocion, ndonjëherë hiqnim instinktivisht duart nga xhepi. Tani ka ndryshuar kohrat se fëmijët kanë marrë dhe të drejtat e tyre. Por është shumë e rëndësishme të rregullohen këto ekuilibra midis të drejtave dhe detyrimeve që ka një fëmijë dhe të drejtave dhe detyrimeve që ka një mësues. Për këtë arsye është shumë e rëndësishëm titullari i shkollës në mënyrën se si e krijon klimën, në mënyrën se si përshtatet me mjedisin, në mënyrën se si kupton mësuesin dhe mos harrojmë një gjë. Mësuesi është nxënësi më i mirë i klasës, që do të thotë ai gjithë jetën e tij mëson, ai gjithë jetën e tij lexon. Pra